Viti 1975. Është koha që në shoqërinë shqiptare ndodhi një përmbysje e madhe dhe diktatura e re që kishte ardhur në pushtet ishte një model rus, e kthyer tashmë në një model botror. Çështja kyçe e një shoqërie është padyshim ekonomia dhe çfarë ajo prodhon. Sistemi komunist i vendosur në Shqipëri, që në fillim ndërmori procesin e industrializimit të prodhimit shqiptar, i cili me vete do sillte edhe procesin e urbanizimit, që do të përbënin të dyja bashk procesin e modernizimit të vendit. Ishte pikërisht kjo pikë kruciale ku bashkoheshin këto procese, pika ku ndodhi dhe ndeshja e madhe e konfliktit midis modernizimit si nevojë e zhvillimit shoqëror shqiptar dhe vullnetit të leadershipit komunist, i cili nuk e dëshironte këtë. Vitet 70 nga viti në vit gjendje ekonomisë vjen dhe rëndohet për arsye jo vetëm se njerëzit specialistat u eliminon, po e për faktin tjetër që këta që vishin të ri ishin edhe shumë të frustrum, sepse e dishin se për çfarë ikën për arsit. Dhjetori i vitit 1971 ka qenë padyshim fundi i miqësisë mes Mao Zedongut dhe Enver Hoxhës dhe mbarimi i miqësisë shqiptaro-kineze. Enver Hoxha, që dijej se nuk ishte asnjë përkrahje tjetër në botë dhe që e kishte të pamundur të krijonte mundësi reale zhvillimi, nëse nuk do të kishte një burim financiar, në një moment i përfshirë në marrëzinë e tij, i dërgoi Mao Zedongut letrën e tij të gjatë, ku i shprehte mendimin kundër vizitës së presidentit amerikan në Pekin. Hoxha nuk mundi ta kuptonte se rruga që kishte zgjedhur Maoja, duke u afruar me Shtetet e Bashkuara kundër Bashkimit Sovjetik, ishte në fakt një strategji e re e politikës botërore dhe e vetë zhvillimit botëror. E gjitha kjo e vendosi marrëdhënien mes të dyve në një pozicion të ri. Për i të vërtetës, duhet thënë se në fillim të viteve 70 filloi çarja me Kinën. Pra, gjendja ekonomike ishte nuk mund të kishte atë ecuri që kishte para në vitet 60. Për arsye se Kina pa të dhënë jo pak investime në Shqipëri. Në prag të plenumit, fillon u dhanë sinjalet dhe u kap në një spektër mjaft të gjatë. U kap rinia arsimi, ekonomia dhe ushtria. Në 66-ën ai gjithmonë shpikte pushata. Pushatat merreshin kopje e Rusisë. 68-ën u bën pushata e fundit apo reforma e fundit kooperativat malore, që dështoi komplet. E pan që dështoi, dhe do të bëj diçka tjetër. Në vitin 72 filloi kundër kulturës, pastaj me ushtrinë, pastaj me ekonominë dhe deri nga 76 u shtyp kjo punë, edhe me gjyqjet. Duke dashur që t'jam veshë dështimet që do të vinin në ekonomi për shkak të ndërprerjes së ndihmave kineze dhe tërheqjes së specialistëve kinezë. Enver Hoxha i sajoi armit sabotator dhe në fushën e ekonomisë dhe kështu zgjodhi një grup në krye të cilëve ishin Abdyl Klezi, Koço Theodosi, Kiço Ngjela, Vasil Kati e të tjerë. Ishte fundi i janarit dhe fillimi i muajit shkurt i vitit 1975, kur Befas të gjithë dëgjojnë se Enver Hoxha kishte nisur luftën në retorike kundër Koço Theodosit, atëher ministri i industrisë së rënd. Askush nuk e çonte ndërmend që pikërisht një njeri i paqësor, i cili kur nuk ishte ndjerë për ndonjë konflikt, të futej në retorikën e Hoxhës. Por jo më vonë se ai, u dëgjuan të përfliteshin edhe disa emra të tjerë që drejtonin ekonominë shqiptare, njerëz të zot e mjaft të shkolluar. Kush ishin ata? Babaj ka ndjekur gjimnazin tregtar në Shkodër, ka qenë një nga ulësit e lëvizjes nacionalshqiptare në qarkun e Gjirokastrës. Pastaj u bë pjesë e aparatit të Ministrisë së Ekonomisë, Menako Spiro. Ka qenë atje sekretari i përgjithshëm.
bajti në Ministrinë e Tregtisë, ku dy herë ishte Ministri i Tregtisë i jashme. Imat ka lindë në vitin 1919 dhe ka mbaruar gjimnazin e Tiranës. Dhe në bazë mbarimit gjimnazit Tiranës ka shkuar për studime ushtarak, po për gjenjo, me idenë që më vonë të kalonë të bëhesh një gjenjë ndërtim se atë ka pas. Sa erdi këtu, u angazhu me njerë me lëvizje, naturisht edhe ilegal. Ka arritur dere sekretar qarkori, në atë kohë, dhe kryesisht është marrë me promptin. Ka kaluar shpesh nga guvernator, Ministrit Financave, zëvëndës minister, se në 56 është mbrojnë zëvëndës kryetari kësit ministra dhe ka bajt në kërministri, është marrë edhe me financën dhe me bujqësin, dhe në vitin 66 që filloj ajo aj aksioni madhi kundër burokracisë, dhe në vitin 69-70 ka qenë kthehet përsëri në kryeministri, caktohet kryetari i Komisionit Plani Shtetit edhe zëvëndës kryeministra. Dhe në vitin 75 kur u larguam. Kiçua ishte student në Romë, me Kemal Stafën dhe me Nako Spiron, dhe kisha shokëri shumë të ngushtë me ta. E takoheshin në Firenze, sepse atje e kishte shkollën Kemali. Kiçua vazhdonte për pedagogji. Mbasi mbaroi bachelorin 3 vjet për pedagogji, bëri një vit banking. Ndroi profesion dhe u fut në kurse ekonomike. Pas lufte, me që këta kishen pasur marrëdhënie të ngushta me njëri tjetrin, ajo bë ministre ekonomisë dhe kryetari Komisionit Plan të Shtetit, flas për Nako Spiro. Dhe mori Kiçon e vendosi në të dyja institucionet, si zëvëndës. Babaj tim, Vasil Kati, nuk ka pasur marrëdhënie miqësore me Enverhoxhën. Miqësi shoqërore, babaj ka pasur me Çeun, pasi ishte edhe kryeministër, me Hysni Kapon, që pak herë ka ardhur për vizitë në shpinë tonë, me raste jubilesh, dhe pastaj Adil Qarçani, që i lidhte, Abdyl Klezi, që i lidhte dhe Pona, Kiçon Gjela, natyrisht, që i lidhte. Dhe i thotë Enverit që nuk po na ecën biznesi tregtia jashtë me kinezët. Enveri diku në një nga ato mbledhjet me punojësit, thotë që dua t'i kem të gjithë si Vasil Kati, sepse i vetëmi që mi tha gjëra direkt. Iden e ndimave ky ka qarkulluar në të gjitha nivelet. Prandaj gjendja erdhi duke u rëndu nga viti në vit, aqësa lindi dhe teoria më e marë që mund tjetë në botë, të të vëzojmë baktit, të lejmë edhe fshatin të vuj për i gjyski i Lequmësh. Fill pas goditjes së Koço Theodosit, i cili vazhdon të rrinte në hije dhe që nuk po shqipton të asgjë prej sulmeve të udhëheqësit komunist, nisi lufta kundër drejtorit të përgjithshëm të naftës, Lipe Nashi. Askush nuk po e kuptonte se çfarë po ndodhte. Përse po i binte ekonomist Hoxha në një pikë kaq delikate, në një kohë që e dinte se nafta ishte një nga burimet kryesore të prodhimit shqiptar. Atëherë Shqipëria nxirrte 2.5 milion ton naftë, dhe kjo nuk ishte një shifër e vogël. Ishte kohë e dyshimt dhe ngjarjet po merrnin një rrjedh të pakuptueshme për të gjithë. Në 7 nëntor të 74-s u bë një mbledhje në Fier, me të gjithë që ka qenë inxhinier apo specialist natë, që kishin disa kontradikta në gjyrë tyre teknike. I matë bën një raport, do më të ishte detyruar bën një raport,
një ja qonë Adi Qaçanit, edhe një Aki Toskës, të një të një. Por çfarë kishte atje në mbledhje? Mas nja një muaj, apo dy muaj, shumë, në shumë. Mi thot kë, me me që unë, mi takim e threjt, i thot që, thot e këqurë, thot e komitet që ndërë, i thot e informacioni, që thot, po dhe i kam quarë Adi Qaçanit, këta e dimu, thot që e kamarë, kam lexuar. Po ato pretendojnë që nuk e këqurë. Edhe me këta filloj isto. Një hoxhën, dhe kur hynë në hall, syt i vajtën me njerë tek një portret i madh i ti, me korniz të lartë me arë, i vejnë syt edhe tek disa fotografi të tjera të varura në mur. Ishte një polifoto e universitetit, e shkollave që kishte bërë edhe në Liège edhe në Lyon, të Francës, dhe diplome e artë e universitetit e Kocë Theodosit. Unë dalë, filloj të zymtohet në fytyrë, nuk tha asgjë dhe hyri brenda ndonë. I tha gjoja një dy fjalë të mira dhe në momentin që këta po bën gati të thonë që shokuën ver kalojmë nga dhoma tjetër që kemi darkën, tha ne po ngrihemi tha se unë nuk jam dhe mirë shumë tha dhe jam dhe i lodhur. Të gjithë ngrinë pa njëri tjetën, s'dinin si të vepronin në Verhoxha. Nuk e zjati, i bëri me shenjë dhe një gjmijës, unë ngritëm dhe me një përshëndetje të ftohtë me të gjithë. Ver Hoxhës kundër Kocë Theodosit, kurse aty nga muaj mars, u kuptua se Hoxha nisi luftën kundër Avdyl Këllezit që mbante postin e kryetarit të Komisionit të Planit të Shtetit. Ai i kishte ndjerë se përfuteshin në rrugën e shkatrimit të një shoqërie, e cila meritonte më shumë. Ndryshimet drastike që po ndodhnin në Kinë dhe uria e madhe që ndjente ekonomia shqiptare për të thithur investime të një teknologjie të lartë, i kishin bërë këta njerëz të fushës të reflektonin thellë. Enver Hoxha kishte hyrë në një rrugë pa krye, por që ai e kishte zgjedhur si më të mirën. Ai gjende i befasuar para ndryshimit të madh kinez, që ai nuk po e pranonte, dhe sa po kishtë refuzuar një propozim rumun, i cili mbartë të sinjale për një mbështetje amerikane. Por edhe këtë, a i nuk po e pranonte. Hoxha kishtë kryuar në kokën e vetë perandorin e ti, dhe po ndërtonte autarkinë e saj. Të gjitha rrugët e tjera i dukeshin europiane dhe kundër vetes. I matë nuk është nga sëmuar deri në datën 3 maj 75. Në 3 maj kanë qenë duke u kthyer, kishin ndaj një vizit, kanë kaluar ke Lulishtja ku ka pas Kadrias Biu aty, shtëpinë e vjetër përpara. Dhe Kadrias Biu ka ndryruar rrugën. Dhe i me mëj ka thënë, do pjelloj nesëm e ty. Faktikisht, me i matë janë marë që nga data 3 maj deri me 27-28 maj. Vledhje përditshme në Komitet Qendror, në Biro, në Qeveri. Nuk vënoj shumë, filluan kritikat e para, pastaj u bë një plenum i posaçëm, mbi sabotimet në ekonomi, dhe pikpamjet e tyre u quajtën pikpamje borgjezo-revizioniste. Fillimisht e çojnë në Gram, shef tregtie, pastaj arrestojnë. Si mos fjalëve të tija, ati kanë praqitur një dëshmi të filmosur gjoja nga Abdyli, ku ka qenë një problem në atë kohë që diskutohet këtu që kush do të bëj e kurulla e parë. Kur qeveria e ndarë në atë kohë që e ndarë në dy grupë apo dhe biroja që të bëj më përpara kjo e Jugoslavisë që u bënë nga Shkodër apo jo pjesë nga Greqia. Edhe i matë pas ka qenë për këtë pjesën e Malizi.
sepse ishte më e thjeshtë ajo për të kaluar atje. Greqia donte kishte përshtysi, do të kaloj një çap me ploç ose pastaj. Dhe sikur Abdyli kish pranuar dhe kish filmosur aty që unë e bëra këtë punë sepse donja që Jugoslavia sulmonte me tren Shqipërinë. Ishte një kohë kur Enver Hoxha e ndjente se i duhej një burim financiar stabël që të mbante në këmbë perandorinë e tij imagjinare, që aty i dukej e realizuar me partitë marksiste-leniniste të shpërndara në 40 vende të botës, por edhe me të afërmit e tij të ngushtë në Shqipëri. Kiço Ngjela ishte një nga menaxherët më të aftë të asaj partie, me një sens të gjallë tregtari, që e njihte mirë tregun e vendit të tij e që e dominonte vetë, ndonse me një punë ropatëse. Marsi i vitit 1975 ishte koha kur kishte nisur të akumulohej orteku që do të arëzonte atë vetë, mbasi ndërkohë kishte nisur lufta retorike mes Hoxhës dhe Abdyl Këllezit e Koço Theodosit. Po aty, midis tyre e bashkë me ta, i goditur nga partia pas disa muajsh, e gjeti veten dhe ministri Ngjela. Unë kam qenë me provimet, në vitin dytë, kisha mekanik teorike, kur vjen mamaja, thot, babin e shkarkuan, e hoqen nga partia, e hoqen edhe nga komiteti, nga byroja politike, tashi ai shkon një letër e Verodës, nuk e kam lexuar letrën, edhe pasaj na, unë vajta në zborë, kisha zborin, kurse familia iku me datë 2 qershor në kotë. Pas një dy ditësh, i thani emruar drejtor i fermës kotës. Në një dy muaj, shpinë e kishim përgjus, sa kemi vajtur të një komshia jonë atje në thaqe. Këtë kujdes, mos pisni, se kanë bërë, kanë punua një 3-4 ditë para. Përgjusët ishin në ato fare, këshu, artizanat. Ne ishim shumë të, sigurt që kudo që da kanë quar, ishin të instaluar ato aparaturat e përgjimit. Këtë gjë, për këtë gjë ishim shumë të sigur, ne dinim, dhe ishim gjithmonë kujdesur. Në muajin prill të vitit 1975, u arrestuan të gjithë karrierat e korporatës shqiptare të naftës, drejtori i përgjithshëm, Lipe Nashi, disa drejtorë të tjerë, edhe të gjithë inxhinierët e rëndësishëm që udhëhiqnin shkencërisht Institutin e Naftës në Fier. Plenumi i qershorit i përjashtoi nga partia të dy, Avdyl Këllezin dhe Koço Theodosin. Ata ishin shpallur armiq dhe sabotator. Të dy ishin skartuar nga partia për t'u arrestuar dhe dënuar si armiq të popullit dhe partisë. Kurse për Kiço Ngjelen, Enver Hoxha pasi foli gjatë në mbyllje të plenumit, kishte kërkuar të jepej një vërejtje, por ai duhej të përgatiste një autokritik me shkrim. Nga kjo kuptohej se Enver Hoxha nuk do të hiqte dorë nga lufta, por kërkonte të krijonte një atmosferë të plotë kundër tij. Kjo pra ishte arsyeja e naftës, një paranoje udhëheqësit komunist që e shtynte drejt dyshimit të madh se me terror do të gjente naftën që e kishin fshehur armiqt. Lexuan nga gazetë Zëri Popullit e merrnim atëherë për ditë, edhe në një nga ato ditë që lexonte më thotë mua që nuk kanë marrë asnjë, ndihmë. Po, ku e kupton, po unë lezoj një disë resha me ta. Dhe e kam pyetur që në qopë se nuk marrë ndihma nga Kina. Me këtë mundësi që ka Shqipëria, më thënë, sa vjetë është të nga në ekonomike. Më tha që jo më shumë sa vjetë vjetë. Rrënja investime vetë vetiu dhe arritëm në atë pikë sa që në vitet 80, zhvillimi i vendit u sintetizu në inaugurimin e një magazine, një dyqani në qendër nga figurat më të larta të shtetit. Pse se s'kishte asnjë investim? Koço Theodosi dhe Abdyl Këllezi dhe Kiço Ngjela bën të gjitha përpjekjet që ekonomia jonë që përshkonte drejt kolapsit plot, të mos e psonte kolapsin e plot. E merë Lipe Nashi, edhe i thot, vasa mua ma oqen nga puna. E i thot, babaj, po pse më rëzitesh ti? Hajde nesër këtu në ministri, flasim me Kiçën edhe rreguajmë. Dhe pas 10 ditësh del fjalimi e verit që thot,
dhe Vasil Kati, armi që ne i shkarkojmë, i ftonë në ministri. Pas një viti, një nga akuzat që kishte babai ishte prishja e marrëdhënieve me kinezët. Dhe mbi të gjitha, i ka rënduar dhe ardhja këtu me klerin nga invapori me banane, duke në 73-shin. A shu ishin dhe këto gënjeshtër të akuzat që u bën Koça Theodosit, Abdyl Klezit edhe Kiçë Angjeles, që më duhet të pranoj se ishin ndër njerëzit më të aftë të asaj udhëheqje. Për shembull, një detaj për turp ishte që Kiçë Angjelen ndër të tjerë akuzuan se ti për të borgjëzuar shqiptarët në solle dhe banane. Pra banane quhet frut borgjez. Mas plenumit të tetorit të 75-s, ku u shpallën armiqt Abdyl Klej dhe Kiçë Angjela, por pasoj dihet që do të iknin edhe ata që vinin pas tyre, një nga cilët ishte babai. Babai në morën me vete, arrestuar, dhe për thëmë. Dhe pasaj filloj një kontrol i mën dhe i pa imaginushëm i sendeve objekteve në shpi. Kam qenë në shkollën e mënyrë stemit, të djeqare, edhe pak ditë në basi kishtë ndodhur kjo ngjarje, më kanë zjerë në për para shkollës, në mënyrë demonstrative, më hoqën shallin e pionerit. Historia e përsekutimit të familjes time fillon ndikur rreth fundit të vitit 1975, si pasojë e goditjes së grupit armiqësor në Thonjza të ekonomistë asaj kohe. Babai im në atë kohë punonte shefi i seksionit ekonomik të gazetës Zëri i Popullit dhe gunati i tij ishte ministri i industrisë së rëndë Koça Theodosi. Me goditjen e atij grupi, më vonë si pasojë filloi dhe goditja e familjes time. Ai u akuzuar rënd për një dokumentar që bëri në atë kohë. Dhe dokumentari u bën mbi bazën e një artikulli. Për atë artikull e kishin thirrur në komitetin qendror dhe vetë Armizelia ishte dhënë të lumtë. Atë artikull ai mendoi, me që e thanë të lumtë, ta kthente në dokumentar. Dhe kur u bë dokumentar, ai psoi goditjen e parë. Në atë vit, unë shkova në Gjirokastër në praktikë mësimore dhe aty vurare, indici që ishte që vurare në atë praktikë mësimore, ishte kur u hoqën fotot e antarëve të Byrosë Politike. U hoqën për të ndryuar. Në një moment që dikush të apo pse u hoqën këto tani. Dhe nga që kishim një para pregatitje që mund të ndodhë çdo gjë, aty u ndjeva diçka dhe njëkohësisht pash dhe një shofer aty, ndër shoferat që kishin punuar me plakun, që thjesht më tha bëni si je, por nuk u afruat, më përqafonte atë. Dhe aty u ndjeva diçka. Mbas dy muajsh i thonë që vje hequr nga drejtori me që nuk janë të arpërtia. Edhe caktojnë që shpëndante karburantin e traktoristave, zetoristave, kombajnereve. Dhe një ditë, mas dite që kthesha nga puna me një zetor, vetë në shpi, mas dite, ora 5, këshu, i njëti zetorist, vjen më thotë ma, po një qikë babaj, se do të punizohem unë, të dërkon të gjoja, ishte këtë nga puna, po ishte si pun loje ke punë. Shkojnë babaj atje dhe po bënoj, se nuk bënoj kur, se pun qerekore, pun ishte që sa i punizante. Në momenti që unë të bish një këpucë për të dalë, më përplasë e dera në kurisë. Ishte zëvën sekretari Degës, Vlorës. Njëri tha, Abdyl Klezi u arestua si armik i popullit. Dhe pasaj erdi një grup petusish, një 4-5 veta, që kanë dhe njërë që nga ora 7 dhe nesmër mjesë. Ate në shpi, për një kontrol të imësishëm. Në ato momente, kur duhet të largohesh nga i mjedis, Kremlini Shqiptar, unë shikoja me kuriozitet personat që ishin në post-blok që ruane, që bëni si kur së kështë ndodhe asgjë, që ishin shumë dashur. Mirë. Shokët e mi, pa dyshim, nuk ofrua njeri, me përjashtim të njeri që ishte në Bujar Luca, që më tha, bëni, ke nevoj për ndim joj, të është nuk, në tje më së ofro. Ka qënë data 10-tetor, e 74-s, kur Babaj kështë arë që në bazdite nga Vlora, se që i transferuar në Vlorë për
punonte drejtori sodës kaustike, erdhi nga Vlora se do bëj plenumit nesër. Ai u përgatit kot se sa shkojnë plenum. Përgjigju drejtësisë se këtu me këto, jo ju vjen 100 i kishëllar, i thajnë veri, po edhe sa të tjerë të ketë këtu tha, ja u mbush mendje këy për profesionin e ti. Ai erdhi dhe i thot mamas që do më arrestojnë. Skaloj as gjysmore, mos më pak, trokiti dera dhe erdha më dha për të arrestuar. Kur shkoj në shtëpi, kishin marrë në telefon nga komiteti ekzekutiv, që ju nesër, ose pas nesër, s'ka rëndësi, do niseni për kur nesër. Po mirë i thash unë, të gjithë, më thënë, do mbetëm më bashkoj, se unë mund të vazhdojnë edhe konvikt, se këshu punon të truri, që mund të vazhdojnë shkollën. Jo, tha motra, do ikim gjithë. E qua në firë, shef të rëktia, kur një kushëriri ta, që kishë punu me këta cikoni, i thot, Vasil, të erën të morë në rëvollet. Po, pritë për një dy javë do të arestoj. Familia jonë në atë kohë kaloi një angth shumë të madhë kur erdhen lajmet e para që po goditej Koçaja. Dhe kjo erdhi si pasojë problemeve të naftës, dihet që nafta gjithmonë ka kërkuar koka në Shqipëri, ndryshe se s'të dot, dhe erdhi dhe radha e Koçës më në fund. A i a tha vetë, babaj tim, që puna po shkon keq, dhe babaj erdhi në shtëpi shumë i tronditur, punët si kemi në Terezi fare. Burgimi nuk ndodhi, por në ato një muaj që babaj që ndrojnë shtëpi, pa lëvizur se i thanë prit përgjigjen se ku do shkosh, a i është detyruar të zhduk një pjesë të mirë të bibliotekës shtëpis, që ishin në përgjithësi libra italisht. Unë bloj plenjume i firit, gjitha ta katëndarët kryetarë kooperativës, e kanë bajtur maman 10 orë, na të rego krimet që ke bërë bashkë me burin të. Ata ergën në që ora 4 kështu, baba ishe duke fjetë me mama. Ky Dimitër Shkodrani, se më kanë janë sa e rekama të këtë pojë, e mori si që ishte me bijame, po pritë do të veshtë, mi shu, jo, vritë, i futi dhe i shpu mamas. Fati ishte që në të kohë, ekziston të akoma një stil për të shpëtuar internimit si familje, bëjë një loj ndarje e divorcë, që ishte formal, bënd të buri si kur ndaje me gruan, edhe i këtë vetëm buri një internim shpëton të gruaja. Kjo funksionoj një 2 vjetë, pëstaj nuk funksionon të më, se të thonë një shkondaje atje. Ne në kapi kjo, shpëtova unë bashkë me maman time që qëndruam në shpi, shpëtuam shpin që kishim Tiranë, se do këshim fluturuar si familje. Ne në qurë në ndërnënës, një fshat i firit afër bregët detit, ndërmari i bujësore ushtarake, ku për para kishë gëj lop të egre, dhe në ladë një dyloma i guzhin, një këshu si ishi shpira gjusë me këte, gjusë me këte, me ku bindë të shi, dhvindë të brandë djetë dhe. Natyrisht ishte një ndryshim shumë i madh i asaj mënyrës të jetesës. Ne vinim nga Tirana, puna bujqësi ishte shumë ndryshme nga puna që ne kishim bërë, apo edhe mënyra jetesës që kishim bërë dhere atë kohë. Unë isha mësuse, atje sa vajtëm, natyrisht u detyruam që të mirnim lëpatët, kaskët edhe të fillonim të punonim, sepse ishte çështje jetese, duhet të punoje për të jetuar. Maman mbaj mend që punon dhe në artistike me Gjeni, që e hoqën, ajo ishte dizenjatore aty në atë kohë, punon dhe në zyrë, dhe më thënë, e hoqën direkt, prënde javës, dhe më thënë, e quen në prodhim, që punon të me normë aty. Momenti internimit tonë ka ardhur më vonë, se babajnë arestuar në 10-tor dhe kanë arestuar taku në 15 nëndor. Basë arestimit të vlajt në 15 nëndor, na komunikuan ne internimit. Mamas ja komunikuan në Vlorë, se atje banon dhe me vlajnë, kurse mua me erdha në Tiranë, unë isha vetëm. Ajo më kështë të dërguar halën, mua që tjetonin bashkë, se unë isha vetëm se e kishin arestuar burin tim, ditën e kontrolit banesës, dhe
Me erdhën, më lajmërua në darkë që ti do internohesh. Në Serenicë unë punova në fermë, po fillimisht unë isha shtatzan dhe nuk hyra në punë. Mbas një ose dy muaj që i kishin thënë prit në shtëpi, erdhi lajmi do shkosh në Burel, në një fshat të Burelit, Xhibër, quhet, në kufi me Tiranën. Aty qëndroi rreth një vit si punëtor i thjeshtë në bujqësi. Mbas një viti pastaj e çuan në një fshat tjetër më lart, po në Burel, që quhet Derjan. Dhe aty qëndroi 13 vjet deri në fund të sistemit. Që u kthye pastaj këtu. Në kundesh në atë zonë çuditshme që unë kisha parë më njëherë. Plagun e caktuan në fabrikën e pasurimit të Bakrit. Në një moment përpara se të arrestohej ai, kujtohet që tha vetëm një gjë. Që shiko mua mund të më marrin. Dhe ju do vazhdoni punën këtu në kazë. Dhe kjo mua më duk si një prallë, si një gjë e rëndë kështu. Mua mund të më marrin, po ju do vazhdoni punën. Basi Koçë Theodosit ju dha internim familjarisht dhe shkuan në Kurbnesh. Në fillim ato e vunë drejtor të minerës atje. Nga drejtor brigadier, nga brigadier punëtor, nga punëtor në burg. Dhe këtë babaj e mori vesh nga një minator që ishte fshatar në fshatin ku ishte internuar, po që punonte minator në atje në Kurbnesh. Nga i morën vesh arrestimin. Ka qënë diçka në mbrëmje, kur vjen mamaja dhe në atë natyrën e saj dhe të qetë po edhe emocionuar tha më banë e morën. Thashë më pusi, pëse së më fole, po nuk donë të aji. Gjatë gjithë kohës pasaj të internimit atje, baba i vinte një herë në 2 ose 3 muaj që më takon të mua, flinte në për hotele, apo flinte të kë motra tjetër që kishte, apo të kënë një shok në për Tiranë. Në shpizë vinte do të më, se afroshet do të. Ose vinte me shumë kujdes fshehurës natën. Edhe dilte në 5 mëngjesit që mos binte në sy. Zgjati 2 vjet e Rusia, do të thënë nga 75-a që arrestuan në 77 janë pushkatuar. Të vetëm në një moment që i më kërkoj në ato që quheshin operativi zonës ajo që ti çojmë në një gjë, një palto, një diçka për të veshur, i kanë të gjitha. Gjatë gjithë asaj kohe atje ishte mbi kuriz, po jo vetëm të ti, po dhe timin që isha Kalama, ishte, si të thuash, përgatësia, afërsia familjare me Koçë Theodosin, armikun. Në fakt edhe babaj tim, kur e përjashtuan nga puna në zërin e popullit, motivacioni në librez, jo unë e kam akoma librezën, ishte përjashtohet si armik. Do më thonë, u konsiderua armik, për gjyqë nuk u bë. Shpëtoj sepse nuk kishte asë një loj fakti që të inkriminonte. Po vinte fundi i kësaj plejade burrash të mirë arsimuar, që në fakt kishte qenë në pushtet që nga 29 nëntori i vitit 1944. Bashkëbiseduesit rrëfejnë mes të tjerash se këta ishin burra të heshtur e shumë punëtor, me një farë shpresë se mund të bënin diçka në të ardhmen pa Enver Hoxhën. Por na duhet të pranojmë se asgjë në Shqipëri nuk ishte krijuar nga rasti. Në fakt, çdo gjë kishte ardhur si bashkëpunim i individëve të veçantë, të cilët duke mos qenë të qartë se çfarë po bënin, mendonin se po jetonin duke i shërbyer një kauze të madhe. Sa vetëm shpinë në mbrojnë sajt se kam ledhje e poplit, u mblodh popli edhe e lexuan atë vendimin e Duart Drakitën. Vendimi thoshte këtë shumë të kaq, do të thonë shkurtimisht që janë miqtë grupi armiqësor i sotatorëve në ekonomi e mëra dhe jepte pasaj dënimet. Abdyl Kalezi ishte sekretari i grupit, se mos tyre, që dënohen me vdekje. Abdyl Kalezi e Kosovosi, kisha ngjela me sa më mund të më izet. 77 janë pushkatuar. Ne përgjithsisht e prisnim, pavarësisht e jo eksaktësisht ashtu si ndodhi, por që e prisnim. Pasi dolëm nga puna të raskapitur dhe thonë kemi mbledhje. Dhe gjithmonë, kur kishte mbledhje, ti e dinje që o do ledzojnë në një fjalim kundra armijve dhe përfitore dhe partijës e tjera, ose në atën ditë ishte mbledhur gjithë, mbasi Hajbuk, në mes ishte mbledhur gjithë në një salë relativisht të madhe, ku u lexuar pikërisht kjo që quaj dokument sekret, po që unë nuk e kuptova pse shkruaj dokument sekret, ku ai lexoi në publik. Dhe që ishte gjyqi gjasme që qa kanë pranuar, kanë thënë që kemi bërë këto, kemi bërë ato, natyrisht. Në momentin që tha që u ekzekutuan, u ngritën të gjithë, do të vërtetë sepse ishte e telekomanduar gjëja. Në dhe kënë parti e në verim i gati kur do e.
pyta për të ikur, prisin i dhe sa në baroni Eduard Troket jetë në tikni. Lekcimi që pata ishte që askush nga ta nuk reagojnë në njërën bezdisme. Ma thënë nuk theu kokën, nuk më bezdisim më. Edhe unë i kanë shpi. Njëra pasaj si duhet t'ja thonjë, emocin e mama, aty ishte me vështirë, pa jo pasaj është një gjë që do bëjë. Në moment që po bëshin këto punë, thot një nga ata që thashti dini për një pushim, pini në i cingare. Në këtë moment, mua dhe tim bajullit në dalin për para një 3-4 të rinjë, në rethojnë një 20 djepë, e në thonë, në slëvizni të shqitë dojqojmë deri ka evrija palatit, dhe botin e në shpi, edhe sot do dini pare në fshatë, se mos ju provokar njëri. Dhe për abi, për 3-4 ditë, nuk ndiste njëri as radio, as televizor, shabë. Kichua i ka thënë me Meqeut, para se sa të ikte. Mbete si bariu me krap në dorë. Meqeut nuk ka thënë asgjë. Por që e ka përkrahur, që e realist. Që nuk e eliminuan fizikisht. Por një nga arsyet kryesore që se eliminuan fizikisht këtë që i kishte të gjithë në dorë, se kjo e kishte tregun në dorë. Ishte fakti që kësyr nuk e pranoj asgjë. Sabotimi tha Kichua do të dëmë ekonomik. Më jep një dëmi, nuk kam dalë me bilans pozitiv. Dy të tjera të pranuar. Koqo Theodosi nuk pranoj në një gjithë madhe, po ju pranoj që s'kam qenë asë njerë komunist. Dhe kjo ka qenë e vërtet, duhet kështë qenë e vërtet. Unë kam qenë një nacional qërimtar, tha, duket nuk ja falin këta. Këta u eliminua në mënyrë më të poshtër, me një vendim të presidiumit, i cili miraton të brënda ditës vendimet e gjykatës speciale e gjykatës lartë e tjetjera, u vendos të ekzekutohen në verën e 77-ës. Dhe akoma më e poshtër dhe për t'i poshtruar ata, është se bashkë me këta të dy, me Koqo Theodosin dhe Dyl Klezin, u përshkatuan dhe 3-4 të tjerë, që akuzoheshin për krime ordinere, ose në një vrasje, ose në një vjedhje. Dhe ata u përshkatun me këta. Në njofton që e kishën qu në burgën e Baushit. Pas taj kur u prish Baushi, bajti në Zejmen, dhe pas taj qatë jenë qu në sheqës të Beratit. Kështu që e mbyllëm atje në kooperativë dhe i në 90-ën. Kisha një fëmijë, 2 vjetës, djalin. Unë isha shumë e të themi e ndërgjeshme, e koshente që ajo që po i ndodhi familjes time, s'kishtë pëse të vojt edhe një familje tjetër, apo edhe rreth i familjes burit tim, bashkëshorit tim. Edhe unë i kam, të themi, sugjeruar që ai mund të largohej, të shkonte të bashkohej me familjen e tij, për të mos pasur pasojat që vinin nga ana e familjes time. Edhe kjo ndodhi në fakt, më vonë ai pas pak ditësh u largua dhe natyrisht kjo ishte edhe ndarja. Babai doli nga burgu në 89. Dhe pati fat, bëri 14 vjet e 8 muaj. Bashkë me Hetusin. Hyri 130 kile, doli nga Hetusia 60 kile. Ishte nga të vetmit që kishte urgën nga diktatori që të torturohesh. Dhe Nevzat Avzadari me gjithë grupin e vetë, e thyen kraun, base se keni dëgjuar, por grupi, po them, për babajnë, natën e fusin në Arkivol, kishë një si kështu pencere, dhe si për i rinjë të një oficer, kurse gjatë ditës me helmet, edhe me duart livrë, dhe një për të reguar kështu brutalitetin e një rast, kur i vajti Fiqorsheu, e i tha atyre Hetusën, akome se keni rje, por më jo këtë kave gruan e bukur. Ata kanë pasur një qëllim, të vuanje ekonomikisht, të lodheshe fizikisht dhe të mos lidheshe me atë që kishe në burë. Dhe më thëna i të vdisë atje.
Maman time e hoqën nga puna ku ishte mësuse muzike në një shkollë të liceare të Tiranës, e lanë edukatore Kopshi që në atë kohë shqyqyrë më aqë, sepse mund shkonte shumë më keqë. Kur më rohë gjimnazin pëstej, ka qenë vitit 80, më nduan për shkollën e lartë. Tha, babaja, së mos u lodhë, thasë, është qesharake, thotë, bështi lutje, unë me librezën në armik. Në gjimnaz që ditë në parë erdi në trup gjërimi, erdi në ndrejtoresha e shkollës, që shi njifte, do më dhe unë nuk e di, edhe më erdi më takojë, më tha, digjo, tis duhet dalësh nga kamera, se s'duhet t'jesh në kamera. Ti e kupton, tha, arsye pse nuk ndori shkolla e lartë, për arsye të biografisë. Kështu që fillova punë. Një ditë burr, domethënë një mëngjes atje erdhëm më arrestuam në punën që sapo kisha fillu. Edhe më arrestuam, dënuam për agitacion propagandë dhe për bisedë për tentativë ratisje. Më dënuam 5 vjet. Dhe bëra burgun spaç, jo 5 vjet, sepse mas një vite gjysë vdiqem ver hoxha, u bë një amnisti nga Ramizalia në 86. Dhe që një amnisti që nëzori shumë pak njerës nga burgu, po unë isha në ndërta. Babaj jetoj dhe 10 vjet pasi doli nga burgu. Arriti të reziston hetusin edhe të ishte një nga njerëzit më të simpatizuar në burgje. Në 89-ën u liruam. Pas vitit 90, kur ne erdhëm në Tiranë dhe na ofroi banim një kushuri, filloi dhe lufta për të gjetur reshtrat. Ne gjejmë një person që ishte nga Malakastra, që ishte kryetari i grupit ekzekutimit, që quhej dhe që un kam dokumentin. Idris Aiti. Dhe Idris i tha kështu që në varim unë s'kam qenë. Por kam marrë vesh, më bon nga ata që e kanë varosur, që është varosur apë Tiranës, jo largë. E filloj që nga busë kësa e rrugë, që nga parka, dhe duke kërkuar një skizë që të putej mi disë mbi këtë rrugë, mi disë dy kodrave të vogla, brënda putëshe ishë një shesh, edhe aty më t'ishtë. Në shumë vënde nuk ndalonte, dhe në një vënd ndaloj. Aty ishte një si grumëll i madh, edhe i ra për dadhës e ati grumëll i madh. Si duket kërkonte mund të ishte aji i vëndi. Momentet që vajtëm atje njëri ishte baltë, ishte shi, ishte diçka tilë, baj mund më thanë, dhe i sa po pa vëndin, tha që këtu ka ndryshime, këtu ka ndërtuar, këtu nuk është ajo që di unë. Më falni, nuk di gjë. Filloj edhe në polën e 97-ës, sa në vande i me shko në vande, sa ishte bërë për muaj dhe ula. Kjo mbeti si një enigmë. Tashi, dokumentacion për këtë, unë mendoj është e pa mundur mos ketë. Por me sa duket, si në atë kohë, si në këtë ku jemi, dokumentacioni është i stisur. Unë do të them dhe diçka që qëmë ka të një matë. Që për mua është interesante. Se çdo prelu që kalon, ata e dini që do të ndodhte në Shqipëri. E kam pyetur, do vini demokracia në Shqipëri? Do vi. Sepse s'ka rrugë tjetër, do kthehet mbrapsht. Por të djathtë në Shqipëri, s'do ketë. Thash pse? Po, ka zhdukur ata që në fillim, do të thonë. Ka lënë disa për të prish punë, do të them siç e ka thënë. Thash më kanë ikur shumë nga ata, janë 60% nga jashtë. S'ka prandar asnjë në Shqipëri. Kjo më ka habitu shumë. Të gjitha ekzekutimet e viteve të para, në radhët e elitave intelektuale, pavarësisht se cilët ishin ekzekutuar, ishin brenda frymës së sistemit dhe asesi nuk dilnin kundër karakterit stalinian të pushtetit bolshevik. Kjo kishte ndodhur në Poloni dhe Hungari, apo dhe Çeki e Gjetk, por atje ndërkohë kishte ndaluar, kishte ndëruar rrugë, kurse në Shqipëri ishte po e njëjta. Shpesh edhe mendojnë se për çfarë arsye goditi këta atë intelekt që konsideroheshin që kishin bërë shkolla e shtetit intelektual. Dihet që atëre nuk është se mungonin se ishin pak, kishte një numër shumë të madh njerëz që kishin mbaruar shkollat jashtë, në vende në shkolla të
prestigjioze të rëndësishme të perëndimit, si Franca i të kumbaroi Matbet. Madje edhe personalitete të tjera që jo domosdoshmërisht kishin mbaruar shkolla jashtë, por kishin elemente qytetarie dhe që u dënuan. Kjo ishte, me sa duket, pikërisht ajo vala e modelit komunist. Dhe gjithë grupi ekonomisë është intrig ose goditje KGB-s. Se edhe Koçoja, edhe Koço. Teodosi ishte me diplomë franceze, ka mbaruar inxhinierin në Sorbonë. Aldyr Klezi ishte i grupit perëndimor, se ka mbaruar Akademi Ushtarake në Itali. Këta ishin treshja e fundit e grupit perëndimor që ai goditi në një me një tërën, shenjat janë që ka qenë intrigë e KGB-s, e cila arriti kulmin me eliminimin e Mehmet Çelit. Arsyeja dhe qëllimi kryesor ishte mbijetesa e klanit komunist që duhet mbijetonte. Dhe mund mbijetonte pikërisht duke minuar sa të ishte mundur më shumë persona apo personalitetet cilit mendonin paksa në mënyrë më demokrate. Diktatori jon mendonte se një njeri që po ecën më përpara se ai në mendim nesër do t'i kërkoj karriken. Prandaj likuidohej. Ata që nuk e kishin këtë aftësi intelektuale, dhe i mante në pozicion e rrëthe qërkë vetës dhe kalëzushin histori për jetën, për bëmat e ti, ti ashtë zakonshme. Pas e eliminimit të Kiçongjelës, ekonomia ratë poshtë, se këta bënë gabimet e tyre kryesore. Akuzohen atë që ke pasu marrëdhënie ekonomike tregtare me Amerikën. Ndaluan Sherebeni, se e merrni vetëm firmat amerikane. Dhe gjën më butallëk që bën, u prishën, nuk e din, nuk e morën vesh arsyen, u prishën shpimet stop, me Kneri, që pësuan këtë jetë dhe në ekonomi. Ekonomia e shkoj të poshtë. Në të shkoni në trisë këtim. Por në fakt shkoni në Tolonga. Bar Kupi, para se t'i këtë në Amerikë, më tha, Adrian duhet për një kafe, duhet të athenca, që ne në si fëmijët e këtyre kryetarëve të opozitës që kishin luftuar, mendonim që do vdisim burgje. Dhe një ditë në thret babaj tëndë. Atë edhe një shokun e ti, i tha, quna më se mërzisi, se do dilni, qatë thua më qavasa, si ne do vdesim tu. Po ju them onë se ju kam par shifra në gazetë në 85, këta janë të mbaruar. Pra ndaj ta dini që në dha jetë. Ishte një kohë e vrashtë, që ecte normalisht si pas lindjes dhe perëndimit të diellit, por që kur nuk mund të dihej se çfarë do të lindte të nesërmen. Me gjithë këtë, në atë kohë Enver Hoxha, jo vetëm që nuk ishte pranuar të jepte pushtetin në favor të reformave anti-staliniane, por këtë donte që ta garantonte edhe pas vdekjes së tij. Prandaj dhe kishte vendosur që të likuidonte të gjithë brezin me anë të cilit kishte drejtuar luftën, kishte implementuar sistemin politik në Shqipëri e për më tepër kishte shpëtuar nga dy agresione politike, nga Beogradi dhe Moska, që kishin synuar të arëzonin nga pushteti. Këta, në fakt, ishin ata të vjetrit që duheshin eliminuar.